يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاد عليه الصلاة والسلام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد. Falëndërimet, lavdrimet i takojnë të madhit Allah Dhul Gjelal. Përshëndetjet më të mira ja dërgojmë pejgamberit e tij, njeriu më të mirë që Zoti e ka përzgjedh të jetë vull e gjithë pejgamberëve, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë traditë e pejgamberit alaihi salatu wassalam që shpesh herë në jetën e tij, kur ai ishte në mesin e shokëve, në mesin e familjes, në mesin e njerëzve në përgjithësi, alaihi salatu wassalam sillte shpesh herë shembuj të freskët, shembuj praktik, figurativ për të quajtur mesazhin e tij në vend, dhe më pas të mbesin këto shembuj profetik për mbar njerëzimin për ata të cilët dojnë të marrin mësime. Një ndër këta shembuj ka qenë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha një ditë shokëve të tij, shembulli im është sikurse shembulli i njeriu i cili qëndron afër një zjarrit. Një zjarr duke u ndezë, thotë qëndron afër tij. Dhe sa herë thotë që fluturat tentojnë mu gjujt në këtë zjarm duke mendu se janë dritë, thot ky person çka bën, nga mëshira që ka, thot i largon këto flutura. I pengon që mos mu gjujt në zjarr. Thot i njëjtë jam une sikur se ky person me juve dhe raport me gjithë njerëzimin. Sepse alayhi salatu wassalam pikërisht ka ardhur për ta ruajtur njerëzimin që mos digjet në zjarrin e kësaj dunjaje dhe në zjarrin e botës tjetër. Ajo më shumë ti që njerëzit i mashtron këtë dunja, ju vëllezër besimtar, është drita e rrejshme në këtë dunja që dikush mendon se është dhe shkon pasaj. Në vërtet, ajo nuk është dritë e cila ja ndryqon ati rrugën, por në realitet është zjarri i cili ja djeg jetën e kësaj bote dhe e djeg pastaj edhe në botën tjetër. Është ajo dritë e rrejshme e cila nuk e lë njeriu në ihdina siratul mustaqim në rrugën e drejtë, por është ajo dritë e rrejshme e cila njeriu e çon nëpër çarçokaqe. Pikrisht zjarrin në këtë dunja, ai i cili afrohet, janë gabimet dhe gjunahat të cilat njerëzit i bojnë. Dhe pikrisht ky i dërguar, ky pejgamber ka ardhur për ta mësuar njerëzimin se si duhet të jenë larg, se si duhet besimtarët që ndrojnë larg gjunahave. Wa ma asabakum min musibatin ila bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allahu e ka sjell një ajet kuranor që mbet rregull ligji i Zotit i pandryshuar, ku thot Zoti, çdo gjë që juve ju godet nga fatkeqësitë dhe sprovat në këtë dunja, është si rezultati i asaj çfarë ju keni vepruar. Si rezultat i durve të juve, sepse duart janë ato të cilat janë përmend në këtë ajet kuranor, e në gjuhën arabe shpesh herë kur përmenden durt, ato simbolizojnë edhe trupin tërësi. Pra çdo e keqe që na vjen në këtë botë është si pasojë vetes sonë, sepse ne nuk kemi nevojë mja drejtu gishtin askujt pastaj, por kemi nevojë me drejtu gishtin ka vetja jonë. Sepse gjunahet simbolizojnë hallka, simbolizojnë rrethe
të cilat ne vetë i ndërtohemi me durë tona. Dhe në moment që këto hallka ne nuk dimi t'i prishmi, atëherë çka do të krijohet një zinxhir. E me kalimin e kohës ky zinxhir ndal gadal do thotë në ngulfat jetën tonë. A nuk tha i dërguami alayhi salatu selam ku tha se shembulli i atij personi i cili ka ngarku veten me gjunahe është sikurse shembulli i një luftari i cili ka mburojen e ka vesh mburojen e tij të luftës. Dhe çka bën ajo mburoj? Ajo s'ka dyshim se ja e pengon frimarje, i shton pesh barë mbi veten e tij, nihet i lodhur, nuk nihet i rahatshëm. E barra më e madhe që njeriu e ngarkon dhe më e keqe në këtë dynja është barra e gjunaheve të tij. Pastaj thotë i dërguami i Zotit kur fillojnë hallkat e kësaj mburoje do thotë shprishën ose zgjidhen, thotë ky fillon muni mirë derisa kur, derisa të bie kjo mburoje në tokë, pastaj e shet do thotë e thith edhe ajrin, edhe jetën do thotë e ndin veten ma i lirë. Dhe kjo pikrisht nuk bëhet vetëm kur njeriu e mëson dhe e kupton realitetin se në këtë botë nuk ka njeri që pështon prej gabime. Ky është rregull. Nuk ka njeri i cili në këtë botë pështon prej gabimeve, përveç të dërguar me Zotit që Allahu me fuqinë e tij, me urtësinë e tij ata i ka mbrojt. Përndryshe, çdo i biri i Ademit është gabimtar. E më i miri prej gabimtarëve është ata të cilët pendohen. E ne po dojna me qenë dhe thot nga më të mirët e atyre që bomi gabimin këtë jetë. Nga më të mirët kur ne pendohemi dhe mësohemi pendimin. Kemi përmend se njeriu ne pengon diçka për më ardh deri tek pendimi. Kemi përmend 5 pengesat perdët të cilat e pengoj njeriu njën penges mes njeriu dhe Zotit për të arritur deri te pendimi. Dhe kemi ardhur një pikë shumë interesante për me ditë sa ka mundësi njeriu me gjunahet vogla ose a ka mundësi gjuna i vogël ndonjëherë të shëndrrohet në gjuna të madh. Sepse gjuna i vogël është çdo gjuna, çdo gabim të cilët ne e bëmi në jetë dhe me kërkim falje tek Zoti ai shlyhet. Ndërsa gjunahet e mëdha duhen, nëse janë mes teje dhe Zotit, duhen patjetër pendim. E nëse janë mes teje dhe njerëzve duhet patjetër të kthehet ai hak që ti e ke marrë tek ai person. Përndryshe, ajo do të jetë barre jotja në ditën e Kiametit kur do të jepsh llogari. Janë disa hapa nëse njeriu i merr dhe është pjesë e këtyre hapave, gjunahi i vogël, gabimi i vogël pastaj dal gadal shëndrrohet në mëkat të madh. Sepse gjunahet, siç tham, janë hallka e cila e tërheq njëna tjetrën. Ato kurzohen njëna me tjetrën, ato bëhen motra të cilat e tërheqin njëna tjetrën derisa e shpije njeriu te një gabim edhe më i madh. Hapi i parë është vazhdimësia në gjuna. Kur njeriu e bën një gabim të vogël dhe ai do thotë çdo ditë në vazhdimësi me këmbgulësi e përdor e bën njëjtin gabim, kjo e çon Zoti na ruaj tek gjuna i madh. A nuk ka thoni dërguami i Zotit se shikimi në haram është immoralitet? Shikimi në haram është immoralitet. Dhe nëse njeriu vazhdon rregullisht të shikojë do thotë gjana të liga dhe të ndyta me syrin e tij, kjo e çon pastaj te immoraliteti i madh. Kjo është vazhdimësia e mëkatit e cila e çon njeriu tek një gjuna më i madh. Pastaj istizgaru dhanb, kur njeriu e nënvlerëson gjunahin. Kur një gjuna i vogël, njeriu e nënvlerëson me kalimin e kohës, sikurse nuk po ndodh asgjë. Pse ne çdo herë rrim dhe ja tërheqmi vërejtën, do thotë nga dashuria dhe nga që ja do mi të mirë njerëzve i thomi mos e pi duhanin. Sepse edhe nëse është duhani një gjuna i vogël, me vazhdimsinë e tij kur njeriu e nënvlerëson, kur ai arrin pastaj ta shkatron jetën e njeriu dhe t'i sjell fatalitet në jetën e tij, ai po bëhet gjuna i madh. Dhe na nuk po domi më ardh deri te fundi, ne po i thomi qysh në fillim, nale si shembull pra i nënvlerësimit gjunait. Sururu bi dhanb, ku njeriu gëzohet me gjunahin e tij. A ka njerëz që gëzohen me gjuna? Po. Zoti na ruajt, ka njerëz të cilët bojnë gabime gjunahe
dhe gëzohen me atë gabim që e bën. Dikush ka prirje për mi përqesh njerëz. E përqesh filanin, alanin, këshyre qysh fol, këshyre qysh het, këshyre qysh bën. Dhe njëjtën kohë do thot njët gëzohet kur tjerëve ja tregon dhe e bën një imitim të atij personi që e përqesh. Dhe që ky gëzim, ky që pendin është në vetë është gjuna, para se me bo veprën. Dhe me kalimin e kohës Zoti na rujt nëse ky person vazhdon më marr me gjana tilla, pastaj kjo e dërgon deri tek një gjuna më i madh, sepse ky vetëm kalon pranë përgojem, kalon bartin e fjalëve, kështu me radhë derisa të vijnë deri tek një gjuna më i madh, sepse i ka hi personit në fjalë. Apo njerëz të cilët bojnë gjunahe dhe Zoti ja mbulon, ndërsa ata dalin dhe gëzohen dhe ja tregojnë tjetër se kështu ku mbo. Dhe vetë që ky gëzim i joti që ti po ja tregon dhe punish për momentin më i mençëm se tjetër, ose më i dijshëm ose më krenar, është në gjuna në veti. Ky është një ndër hapat që e shndron gjunahin e vogël në të madh. E katërta, kur njeriu e nënvlerëson mbulesën e Zotit. Kur njeriu e nënvlerëson mbulesën e Zotit. Cila është ajo mbulesë e Zotit? A nuk është Zoti i gjithdijshëm për veprat tona të cilat ne i bëmi? Sa gjunahe njeriu i bën jetën e tij dhe Allahu ja ka vendosur gjunaheve të tij një perde. Sepse nuk kanë qasi njerëzimi në gjunahet e tij. Kemi thonë fjalën e Sufjanit Thaurit, i cili thotë sikurse gjunahet tona të kishin erë, askush nuk kish nejt afër neve. Dhe ky person i cili e nënvlerëson perdën e Zotit, pastaj shkon ditën dhe i shplon ato gjunahe që i ka bën natën, e ka nënvlerësuar perdën e Allahut. Allahu nga mëshira e tij, nga bujaria e tij, nga butësia e tij, ka dashur më jamlu këto marrë në këtë dunja, pastaj me në mëshirën e Zotit që Allahu më ia fal në botën tjetër. Por ky ka qenë kumguls i cili vetë ka hek perdën dhe i ka thonë njerëzve, ja këto janë gjunahet e mia, ju duni me pas çastjen to. Dhe në nënvlerësimi pra një gjë e tillë e shpije njeriu tek gjunahi i madh. E pesta, kur njeriu bën gjunahe haptazi. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kullu ummeti muafa ila al-mujahirun. Ummeti im në tërësi do të jetë i falur. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me qenë ai i cili ka më ndërmjetësuar për ummetin e tij. A nuk do të vije pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit dhe do t'i thotë Zotit ummeti, ummeti. Ummeti jam o Zoti jam, ummeti jam. Ka më ndërmjetësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur ti dhe Zoti jot keni me fol pa përkthyes, pa ndërmjetësues, dhe Allahu ja përmend njeriu thotë robi jam, a nuk është ti që e ke bë këtë gjuna dhe këtë gjuna? Allahu ka me na vet neve, secilin një nga një, krejt njerëzimi ka mu vet për gjunat e veta. Zoti ka me thona, nuk është ti që e ke bë këtë gjuna dhe këtë gjuna. Tjetër dhe tjetër ki mundësimi ik, me aftësitë e tua, ki mundësimi mbulu në këtë dunja. Ka mundësi njeriu me mbulu gjunat e veta në këtë dunja, por para Zotit jo. Derisa të vije alayhi salatu wassalam për umetin e vet dhe ndërmjetëson. Bëhet shefat, ku pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, ai i cili e ndëgjon ezanin pastaj e thot duan e ezanin, unë çka? Unë do të bëhem do të thot shefat për të ditën e gjykimit. Allahu na boft pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i cili ndërmjetëson mes neve dhe Zotin ditën e Kiametit dhe mbi gjithë besimtarët e sinqert kudo që janë. Dhe e fundit, hapi ose gjunahi shëndrrohet nga i vogël në të madh nëse njeriu është figurë publike. Kur ai bën gjunahet haptas dhe njerëzit pastaj e morin si shembull, si model me kalimin e kohës, edhe nëse është një gjuna i vogël, duhet pastaj ky person ka më bë, do thot ky gjuna te ai ka më shndruj më. Prindi që e bën gabimin e tij, gjunahin e vet, nuk duhet më bë haptas para fëmijëve të tij, sepse ti je model, ti je shembull ku të tjerët marrin nga te. I pari i vendit, qofti komunës, qofti shtetit, nuk duhet me bë marrë. Dhe gabime do thot ku njerëzit pastaj rinia e pasojnë. Thoj masi ky po bën, pse na zbomi?
Dhe nëse personi pra ky është një ndër hapat, personi I tillë qoftë edhe gjuna I vogël nëse është ai, por është si model për të tjerët, me kalimin e kohës do të shëndrrohet në një gjuna edhe më të madh. E lutim Allahun xhelle xhelaluhu që të na bën nga ata të cilët na mëson Zoti që të ruhemi nga gjunahet. Pastaj na mëson Zoti se si të pastrohemi nga gjunahet. Dhe na bën Allahu që kur dalemi prej kësaj dunjaje, dalemi faqebardh, që Zoti jon është I kënaqur dhe e përfundojmë jetën me vepra të mira. E lut Allahun dhul xhelal në këto çaste për gabimet eventuale, juve, të mijat dhe gjithë muslimanëve që Allahu na fal neve në këtë ditë të madhe. Lutni ju Allahun sepse ai është falës dhe dhurues I faljes.